أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم ذي العظيمة إذا قيمت الله عز وجل، صلوات وسلام محمد صلى الله عليه وسلم، باشا ذم شير أزود جل وعلا شوف بيتا فامين نتي، شوق تتي سنشار بسنك ذم بجتا ثاتشا باسوين دريدي ذن جكيمت. Janë disa robër të Allahut Azza wa Jall, burra dhe gra, të cilët robëve apo të cilëve robër i shëndrysin fityrat e tyre. Koha e tyre është e bereqetshme dhe e mbushur me plot begati dhe me plot mirësi. Robër të cilët e falendrojnë Allahun Azza wa Jall për ata të cilët për ato mërsi të cilët Allahu Azza wa Jall u ka dhënë atyre. Dhe ky falëndrim i këtyre robërve vjen duke ju përurur Allahut Azza wa Jall dhe duke lënë kënaqësitë e kësaj bote vetëm e vetëm për ta kryer obligimet që Allahu subhanahu wa taala i ka obliguar ata. Dhe fjala është për ata që e falin namazin e sabahut. Andaj klumët ata të cilët e lojnë gjumin, e lojnë nxehtësinë e krevetit, zgjohen në herët e mëngjes, zgjohen në këto orët e ftofta me vetëm qëllim për ta kryer këtë obligim madhun e Islam. Ajo është namazi, konkretisht çështja e namazit të sabahut. Andaj ata janë të kujdesshëm ndaj këtij obligimi, e ruajnë këtë adhurim dhe këtë obligim. Me të, do thot, e fillojnë ditën, me të, do thot, e fillojnë jetën e tyre në mëngjes. Për atë arsye, ai i cili do thot e fal namazin e sabahut në xhami me xhamat, pastaj edhe namazin e acis, do thot, e tillë shkuar se është falur të natën. Për këta robër të Allahut Azza wa Jall dëshmojnë me lejket e Allahu subhanahu wa ta'ala, nga se ato me lejke ndrohen në namaz të sabahut dhe namazin e ikindis. Andaj, namazin e sabahut Allahu Azza wa Jall e ka quajtur Kur'an në surën Isra, për shkak leximit që preferohet të lexohet më gjatë se sa namazet e tjera. Dhe Allahu Azza wa Jall, aqimi salate liduluki shemsi ila ghasaqi lejli wa Kur'an al-fajr, inë Kur'an e lëfajrin kanë me shhuda, dhe falë namazin për i këthimi djelit për nga gjysma qëllit dhe rinë e rësilin e natës, dhe ledzo Kur'an në namazin e sabahut, nga se me të vërtit falë namazin sabahut është e dëshmuar nga engjujt e Allahut Azze wa Jall. Kujdesi veçant ndaj këti namazin dhe falë se këti namazin është prej shkasheve të hyrjes në gjenet, dhe njeriu fiton dhe thot shpërblime para se me falë këtë namaz, duke marë abdes për këtë namaz, e pastaj shpërblimit dhe ecja për falin e këti obligimi. Edhe në këtë kohë domal është edhe zbitja bereqetit të Allahut Azza wa Jall. Thot pejgamberi alayhi salatu wasallam në hadithin që ka shënuar Imam Ahmedin e Musnedin e tij, hadithi është i vërtetë, thot i dërguar Allahut, o Zot, jepi bereqet umetit tem në mëngjesin e hershëm. Falset e namazit të sabahut janë ata njerëz dhe ato krijesa që i përgjigjen urdhët dhe fletës e Allahut Azze wa Jall, të cilën urdhët dhe fletës Allahu ka vendosur pra në ezan, haja lë salah, haja lë falah, e janë në namaz, e janë në shpëtim. Andaj, aje cili dhe thot i përgjigjet kësaj fletëse, aje e ka fitu mëshiren dhe rahmetin Allahut Azze wa Jall, përshkak se dëshiron të ndjej ëmbëlsin e adhurimit, duke lën anasht pra ëmbëlsin e gjumit rahat lukut dhe dhe thot pushimit. Për të syje, në namazin e sabahut shtohet edhe es salatu khairum min en nom, falja namazit pra është më me vlerë dhe më e mirë se sa dhe thot çështja e gjumit. Andaj atë i cili i përgjigjet kësaj ftese për namaz sabahut e presin ditë lumtura dhe të gëzuar, dhe Zoti xhallahu ala e forson atë në momentet dhe çështat e vështira. Thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam në hadithin që ka shënuar Abu Davudi dhe Tirmidhiu, hadithi i vërtetë thotë i dërguar Allahut, përgëzoj me dritën e plot ditën e gjykimit ata që ecin pra në errësir për të shkuar në xhami për ta falur namazin me xhamat, dhe kjo është për qëllim namazi i sabahut, yatsis dhe namazi i akshamit. Andaj ai i cili e fal namazin e sabahut fiton shpërblim të madh, dhe normalisht i tillë do thotë është më i mbrojtur pastaj nga epshet e kësaj dunjoje dhe është më afër lumturisë. Mirë po ai i cili nuk e fal namazin e sabahut, si ka mundësi që me qenë i mbrojtur nga epshet, si ka mundësi me qenë i lumtur, dhe si ka mundësi me kërku pra lumturinë dhe falënderimin e Allahut Azza wa Jall apo ndihmën e tij kur nuk ju është përgjigj ftesës haya al-salah, haya al-falah, janë namaz, janë shpëtim.
namazi është më i mirë se sa xhumi. Për arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e Imam Muslimit, ai i cili e fal namazin e acis me xhamat është sikurse do thot e ka kaluar gjysmën e natës së namaz, dhe ai i cili e fal sabahin me xhamat është sikurse ta ketë kaluar të natën e namaz. Andaj falja namazit e acis me xhamat në xhami dhe falja namazit sabah me xhamat në xhami është njësoj sikurse me fal të natën namaz nafile, edhe pse ai mund të ketë fjetur të natën në xhum. Andaj gjithashtu prej përgjigjimeve që i kanë cekur lemoja për ata që falë namazin e sabahut është se ata dhe të knashen në gjenet duke shikuar fityrën e ndritur të Allahut Azza wa Jall. Thotë pejgamberi alayhis salam, do ta shihni Allahun Azza wa Jall siç po e shihni këtë hënë duke mos ushtyr për ta parë atë. Andaj kush mund të ruaj namazin para linjës së diellit dhe atë para perëndimit, le ta bëj këtë. Pastaj lexoj fjalën e Zotit Xhelalu ala në surën Qaf ajeti 39 dhe më adhuroj Zotin tën edhe falenderoj Allahun para linjës së diellit dhe para perëndimit. Hadithin e ka regjistruar Buhariu dhe Muslimi në sahihin e tyre. Ai cili e fal namazin e sabahut tregon që ai nuk është sikurse grupet e tjera, do thotë të cilët grupe nuk janë falendëruar dhe mirënjohës ndaj Allahut Azza wa Jall, qoftë për ato grupe që do thotë quhen për të shkuar në punë dhe nuk e falin sabahun, qoftë ato grupe të cilët e kalojnë natën nëpër klube të natës apo nëpër gjëra të ndyta, andaj ata do thotë nuk e kanë këtë gjallëri që e ka ai cili e fal namazin e sabahut, ngasë ai është quhur nga xhumi me shpirt të pastër në kohë të balëçeshme dhe normalisht mbi ta zbret mëshira e Allahut Azza wa Jall, për shkak se kanë lënë kënaqësi të kësaj donjaje për t'u përgjigjur ftesës së muezinit e namaz e në shpëtim. Ka thënë pejgamberi alayhis salam në hadithin që ka shënuar Muslimi në sahihin e tij, ai cili i fal dy namazet, pra e freskis fjala për namazin e sabahut dhe ikindis, do të hynë xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Për ta syë gjithashtu ka thënë pejgamberi selam, nuk do të hynë xhenet, nuk do të hynë xhehenem personi i cili falet para linjës së diellit dhe para perëndimit të tij, pra ai cili e fal namazin e sabahut dhe ai cili e fal para perëndimit të diellit, është fjala për namazin e ikindis. Pra kush i fal këto dy namaze, ka më hyrë në xhenetin e Zotit Xhelle Uala. Ai cili e fal namazin e sabahut është në kujdesin e Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall ia bën shpirtin e tij të mirë dhe jep energji. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithin që ka shënuar Muslimi në sahihin e tij, hadithi i vërtet, ai cili e fal namazin e sabahut është në mbrojtjen e Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithin e Buhariut dhe Muslimit, kur njeriu bën me flet në xhum, shejtani mallkuar i ia lidh te koka atij tre një dhe i thot: "Flej nga sa para vete e ke një natë shumë të gjatë." Nëse ai ngrihet, zgjohet dhe përmend Allahun nga xhimi, i zgjidhet një nyje. Nëse bën abdes, i zgjidhet edhe një nyje tjetër. Edhe nëse ngrihet me fal namaz pas abdesit, i zgjidhet të gjitha nyjet dhe bëhet aktiv edhe shpirt bardh, shpirt mirë. Në të kundërtën, ky njeri nëse se vepron asnjë prej tyre, bëhet gjithë ditën shpirt lig edhe bëhet përtac. Ai i cili e fal namazin për ta do të jetë apo për ta do të jetë dëshmia e melekëve të gjithë mëshirshmit Allahut Azza wa Jall. Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin e Buhariut dhe Muslimit, melekët e Zotit Xhelalu ala ndrohen tek ju natën dhe ditën dhe takojnë namazin e sabahut dhe namazin e ikindis. Pastaj ngrihen ata që kanë, do thotë kanë qenë tek ju, ngrihen tek Allahu Azza wa Jall. Dhe Zoti Xhelalu ala, edhe pse është më i dituri, i pyet ata, edhe pse e di më mirë, si i lat robrit e mi në dunjo. Ata thonë i lëm duke u falur dhe i gjetëm duke u falur. Pra i lëm duke e fal namazin e ikindis dhe i gjetëm duke u falur në namazin e sabahut. Andaj gjithashtu ai i cili do të eman e fal namazin e sabahut do të ketë pozitë të larta dhe fitime në barazmet e Allahu Azza wa Jall dhe ka shpërblim normal për shkak ecjes në xhami. Dhe sa më lart xhamia, shpërblimi është më i madh. Thotë pejgamberi alayhis salam në hadithin e Buhariut dhe Muslimit, kush shkon në xhami, Allahu Azza wa Jall ia ngrit atij një pozitë në xhenet sa herë që shkon për ta fal namazin me xhamat. Gjithashtu thotë pejgamberi alayhis salam në hadithin e Buhariut dhe Muslimit, namazi që falet me xhamat është 25 herë më i mirë se sa ai i cili falet në shtëpi ose në vendin e punës. Kjo është kështu nga sa njeriu kur merr abdes, pra e përsos abdesin dhe nisë për xhami duke dalë vetëm për namaz, për çdo hap që e bën në xhami duke shku, ngrihet nga një shkallë në xhenet dhe i fshihet aty nga një gjuna. Derisa është në namaz, melekët e Allahut Azza wa Jall parreshtur luten për të, duke thënë: "O Zot, mëshiroje këtë person derisa nuk e prish abdesin." Ndërsa konsiderohet se është në namaz edhe gjatë pritjes së namazit në vjem, pra e ke falë ikindin, je me abdes, do thotë deri namazin e ikindis, edhe lutën me leket Allah të zëse për ty nëse zëse prish abdesin, edhe dy të shëndrimi jetë gjemi, logajtës se jetë duke falë namaz. Nësa një hadith tjetër,
Buhari dhe Muslimi thot pejgamberi, namazi që falet me xhamat as 27 shkallë dhe 27 grada më mirë se sa i cili falet në shtëpinë vet. Gjithashtu thot pejgamberi alayhis salam në hadithin e Muslimit, a dëshironi që kur përgëzoj për atë se me çfarë Allahu i shlyen mëkatet e juaja dhe ju ngre lart porositat e juaja? Atë than, dëshuam ja Rasulullah na lemro. Tha pejgamberi sa me plotësimin e abdesit në veshërsi Allahu ju ngrit gradat e larta dhe ju fal mëkatet. Me hapat e shumë për në xhami, Allahu zëll ju ngrit gradat dhe ju fal mëkatet, dhe me pritjen e namazit pas namazit, pra Allahu pra ju do thotë ju ngrit gradat dhe ju fal mëkatet. Dhe kjo është fadhalukum ribat, kjo është për ju ribat, kjo është për ju ribat. Kjo është për ju ribat, pra tha tre herë, që do thotë gjon shipa është vigjilencë e juaja në rrugën e Allahut azza xal, pra do të jeni fitimtar. Gjithashtu, paqja e Zotit xhelavala do të jetë për ata të cilët e falin, do thotë namazin e sabahut me xhami, duke u vjesur me falin kohën e tij me xhamat. Pra ata u veçuan nga të tjerët, të cilët nuk e prishin xhumin, pra këta e prishin xhumin vetëm për t'u përgjigjur fitimit të Allahut azza xal. Abdullah ibn Mesudi thotë se e pyeta pejgamberin alayhis salam cila është vepra më e dashur e Allahut azza xal, tha as-salatu fi waqtiha, namazi në kohën e tij. Dhe falë namazet me xhamat xhami është përgjigje e ftesës së Allahut azza xal se e ka falë namazin në kohën e tij, dhe kjo është vepra më e dashur te Allahu azza xal. Këta janë burra të vërtet, të cilët burra i ka lavdëruar Allahu azza xal në surën Nur, rijalu la tulihim tijaratu wala bay'un, pra fi bujutin adhin Allahu an turfa wa yudhkara fi ismuhu wa yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal, rijalu la tulihim tijaratu wala bay'un an dhikri llahi wa iqami ssalati wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qubur qulubu wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuquhum man yasha'u bighayri hisab. Fa Allahu nasun nur 36 37 38, në xhamit që Allahu ka urdhëruar të ngrihen, pra të ndërtohen e të përmendet vetëm emri i Allahut azza wa jall. Allahu na falendroi në mëngjes dhe mbrëmje besimtarët dhe besimtarët. Njerëz të cilët shpëlbleja biznesi nuk i pengon nga përmendja e Allahut falë namazit, dhe njerëz të cilët do thotë e falin namazin dhe japin zakatin, dhe të cilët kanë frikë nga dita e gjykimit, kur zemrat dhe shikimet do të jenë të shqetësuara në adritë në ditë të frikshme. Këta njerëz i bojnë kë këto punë, do thotë, duke shpresuar që Allahu të shpëlbej sipas punëve të mira që kanë bërë, dhe Allahu t'u ashtoj aty dhe dhuntit e tyre. Allahu i jep kujdoj pa llogari xhelle uala. Nëse ata do thotë që e humbi namazin e sabahut, apo e vanojnë nga koha e ti, apo të regohen të shkujdesëm, ata kanë bërë mëkat të madhë dhe kanë humbër shpërblime maramense. Për dhe si Allah tha, fawairu lillë musallin, e ledhina huma musallatim se unë, surën ma unë, 4-5, mirë për ata që falen dhe janë të pakujdeshëm në namazin e tyre. Gjithashtu thot, pejgamberi Allahu azza wa jalla, surën Maryam, ajeti 5-16, fe khalefe khalfun min ba'dihim e dhahu salate, u të bahu shahuat, fesau fe jel kaun e gheja. Thot, pas atyre erdhën brez që e praktisin falë namazit dhe i ndjekën eshtë të tyre. Ato do të pasojnë në denim përveç atyre që penduhën wa emene wa amina salihen dhe bojnë punë të mira. Këta do të hynë në gjenet dhe nuk do të bëhet atyre kur farë padrejësie. Gjithashtu të pejgamberi sa gjëra parë për sasjen do të llogaritet njeriu në gjykimin e namazit. Nëse namazi e ka në rregull, atëherë ka shpëtuar dhe ka korrur sukses. Nëse nuk e ka në rregull, atëherë është i humbur dhe i shkatruar. Hadithin e ka shënuar Imam Tirmidhiu në Sunen e tij, hadithi është hasan. Gjithashtu ai i cili do thotë e fal namazin me xhamat, na e bën kuptuar se ky njeri ka ambicie të larta dhe është larg çyçeve të shejtanit të mallkuar. Mirë, por nëse do thotë bjen, do thotë në këtë grask dhe ik namazi me xhamat, një person të tillë la e me kuptu që shetani ka fillu ta marrë në nësundimin e ti. Pejgamberi alayhis salam ka treguar për njeriu i cili do thot e ka zënë xhumin, do thot edhe e ka lënë diellin dhe nuk ka fal namazin e sabahut, tha i dërguar Allahut, dhalika ar-rajul ba'a ash-shaytana fi udhunayhi, ky është personi që shetani ka urinuar në veshët e tij. Atë na transmeton Buhariu dhe Muslimi. Dhe normalisht kur ti në ato momente që je duke shjuar xhumin dhe je në nxehtësinë e krevetit, do thot sidomos në kestin të dhimbrit, atëherë ti e prish këtë kënaqësi vetëm për t'u përgjigjur fjalës Allahut azza wa jall. Dhe nëse nuk e prish këtë kënaqësi, atëherë gjatitës kemë qenë shpirtlek edhe për ta, nga se kështu na ka mësuar pejgamberi alayhis salatu wassalam. Dhe i dërguar Allahut na ka treguar, do thotë, për personin që njeriu që i shtypej koka, do thotë, që e ka marrë me lekët me hipodënimet e ndryshme, atë në kashën Buhariu thotë se për këtë njeriu të cilët i shtypej koka me gur, është ai cili e merr Kur'anin dhe kundërshton ta atë. Pra,
e mësonë të Kur'anin dhe bën të pun që Kur'ani ndalon të ato pun. Pra, veprat e tij ishin kundërshtim me Kur'anin, kurse sa i përket, do thotë, ai i cili e kundërshton të Kur'anin, është ai i cili, do thotë, ka punu kundër Kur'anit dhe flente gjatë namazit të durushëm, kur ishte namazi obligim, pra flente dhe nuk gëzoi për ta kryer këtë obligim që e ka obligu Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra të asyje, ai i cili, do thotë, e fal namazin e sabah dhe jacis me gjemat, me linja Zotit Gjelluala e ka lërgun nga vetja ti, pra cilësin e dy fësys një fakut, pra të suje ka thonë për kamësem, këta janë dy namazë që janë të rongë për munafikut, namazin sabah dhe jacis, nëse në të kundurën ka thonë, hadithën Bukhari dhe muslimit, nuk ka namaz më të vështirë për të fësys të namazin sabah dhe jacis, e si kur të dinin vlerën e tyre, të do vinin qofte dhe duke uzvarritur në gjemin, dhe ai cili e fal namazin sabah dhe jacis, të thotë, me gjemat, me lejnë e Zotit Gjelevasht, është imbrojt nga kjo sifat edhe nga kjo cilësi e kjeqe Allahi narojt. Andaj, besimtari duhet vazhdimisht me vërgu më katët, nga se më katët, dhe thot, janë shkak që njeriu, dhe thot, prevon nga namazi natës, po dhe namazi i sabat me gjemat në gjami, që shka thënë edhe Sufjan e Theuri, po dhe Hasan el Basriu, kërë ka pyrë të kush që ka problem me namazin, ka thënë, ka jetet ke dhënubuk, dhe thëtë dhënubek, zhjohat e tua të kanë rësu edhe të kanë vendohës në dyrin e zemër, pra të syet kanë bloku dhe nuk mundesh me e falë namazin. Edhe këto për këtë ligjat për përbjullu me fjallin e pejgamberit së zëmë që e ka shenua Abu Davudit e Ibn Hibani, dhe të lirë Allah të rellojë dhe njerëzve jetë e garantuar nga Allah Azogjel, po së se jetojnë ata të të kemë furnizim të bolshëm nga Zotë Gjellohala, e nësë vdesin këta njerëz Allah të të fut në gjenet, ajo është ajo që del për në gjami, është pra atyra, pra njëri për tyra është ai cili del në xhami, është në garancën e Zotit Xhelaluala. Andaj Allahu na mësoft që të jemi pra atyra që vazhdimisht e falin namazin e sabahut në xhami. Allahu na forcoft që ta kryejmë këtë obligim madhor e na falë gjunohat që mos bëjmë këto gjunoha shkak që na më uprivu nga kjo obligim, edhe me u bë partac, edhe më u bë shpërblik pastaj gjatë ditëve për shkak mos faljes së namazit të sabahut. Namazi i sabahut është shkak që ti të mërsh fuqi, që ti të bësh refresh trurit tënd, shpirtit tënd, zemrës tënd dhe trupit tënd. Namazi i namazit është freski dhe është kak që dhe thot përmes ti e fiton garancën, mbrojtjen e Allahut azza wa jalla dhe lirosh nga prangat e shejtanit të mëkuar. Allah në bëpër tyre, a edhe më smiri, alhamdulillahi rabbil alamin.